Macedonia është e bllokuar nga BE-a për shkak se në vend të drejtësisë sundon krimi, akuzojnë nga VMRO dhe PMN-a, duke potencuar se qeveria LS dhe MBDI, që deklarohet si pro-evropiane, nuk ngriti asnjë hetim lidhur me aktivitetet korruptive në vend. Suedinetit amerikanski državi izdvoja okolo 500 milioni dolari za dobro vladenje i vladenje na pravot. Shëbat ndojnë rrëth 500 milion dolar për sundim të së drejtës, kurse shojmë epidemi të korupcionit në Macedoni. Kështu kanë deklaruar partnerët strategjik që konfirmojnë se korupcioni është në çdo pore të shoqërisë. Parat janë hargjuar kurse fajtorët dhe përgjegjësit janë në liri. Reagim gati identik mbërrin edhe nga Lëvizja Besa. Sipas tyre, pandemia e korrupcionit i ka goditur të gjithë funksionarët aktual të pushtetit. Se kjo qeveri e ushequn nga BDI, LSDMDH, që të mund të vjedhin edhe më shumë, largohen nga SBA-ja, e cila paguan dhe kontribuon për drejtësin e vendit dhe i afrohen Rusis, të cilës nuk i pengon krimi që ndodh në vendin ton, por interesat e biznesmenve të saj, të cilët investojnë në biznese kumari dhe kredite shpejta. Ambasadori amerikane në Shkup, Angela Aguilera, gjatë prononcimit të dieshëm për media, duke shprehur dëshpërimin e saj nga mungesa e rezultateve në luftën kundër korrupsionit në Maqedoninë e Veriut, ka paralajmëruar zgjerimin e listës së zezë me persona të tjerë të dyshuar për korrupsion në Maqedoninë e Veriut.